Bombarduesit thuhet se janë rrugës së bashku në aeroplan bajcët amerikane të cilat po i afrohen Iranit, gjithashtu edhe problemet dhe zgjidhjet që ofron Starlinku e viktimat të shumta janë kryeteme ditës së sotme sa i përket lajmeve që na vijnë nga gjeopolitika, por realisht se çfarë do të ndodhë në Iran sot, kur pritet të filloj lufta dhe çfarë pritet të ndodhë në vazhdim. Këtë çështje diskutojmë me një treshe fantastike, por fillimisht bisedën tonë e fillojmë me kolegun tonë gazetar, zotri Aldo Suljollari, i cili na vjen në një lidhje direkte nga Tirana. Aldo, përshëndetje, kënaqësi të kemi në studio, virtualisht. E ime që t'jem pjesë. Do të me dhe gjithmonë kënaqësi. Faleminderit shumë që Aldo, kemi kohë gjatë pa të pas të program dhe shumë mirë që je këtu. Në fakt, në anën tjetër, Altin Goxha, avokat i nderuar, kënaqësi të kemi në program. Po, do ta kemi edhe zotri Goxhajn, por do e fillojmë bisedën me juve, Aldo. Në fakt, Aldo, lajmet e fundit nga natyrisht kjo që po ndodh mes Amerikës edhe Iranit është që aeroplan mbartësi Abraham Lincoln është urdhëruar nga Pentagoni pra amerikan që të nisë drejt ujrave të Iranit. A jemi pranë situatës së ballafaqimit të madh? Për hir të së vërtetës, ky fakt për të pripar një qëndrimi ndryshe të Iranit kundrejt protestuesve dhe kjo vjen në fakt si një pasojë e një periudhe që po bëhet tashmë afatgjat duke numëruar ditët që nga 28 dhjetori 2025 ku po bëhet fjalë se kjo protestë ka përfshirë me mijëra persona dhe po bëhet në kuadër të le të themi një lloj revolucioni që qytetarët iranian po kërkojnë për arsye të ndryshme ekonomike, po ç'është kjo edhe për situata të tjera për cilat janë diskutuar shumë debate të ndryshme televizive dhe mendoj që qëndrimi amerikan në këto momente vjen si rrjedhoi e një për të treguar që stop këtu sepse mund të keni pasoja të tjera dhe mund të keni fortifikimi midis këtyre dy vendeve. Mendoj që kjo është një lloj presioni që po bëhet për të vetëm presion, po thua. Mendoj që po është. Aldo, një çështje interesante është fakti i një të riu, një protestuesi i cili do duhej të varej sot. Por shteti atje ka vendosur që kjo mos të ndodhë. Pse vije kjo? Apo ndryshon rrjedha e lojës në Iran sa i përket regjimit të ajetollave, apo ka ndonjë faktor tjetër i cili e ka ndryshuar rrjedhën? Atëherë, do të them dhe nga komunikimet që kam me kolegët e mi unë drejtoj një organizatë për të drejtat e njerëzit në Shqipëri, ku ka dhe shumë iranian dhe këta iranian për të cilët unë komunikoj çdo ditë më kanë thënë se nuk kanë patur as komunikime familjare të tyre për të ditur domethënë aktualisht se si është situata atje. Mirë po, përsa i takon këtij informacioni, në fakt kjo vjen si një lloj qëndrimi që shteti i Iranit po mban apo dhe garda revolucionare për të treguar se ky revolucion që po pretendojnë qytetarët se po krijojnë ka një lloj limiti në pjesëmarrjen e tyre dhe për të patur një lloj pak më dinamike. Aldo, me që ka zbrapsje një farforme në kuptimin e ekzekutimit dënimit të këtij studenti, a janë këto sinjale se mund të ketë rënje të kimit atje dhe të kthehet monarkia, pra të kthehet shahu në pushtet atje? Në fakt më duhet të them të tjetër, siç dihet, djali i shahut i cili dihet botërisht që ka një financë shumë të mirë dhe siç thuhet edhe aludohet dhe nga analistë ndryshëm që i kam ndjekur, paraja është fuqi dhe kjo fuqi vjen nëpërmjet ndikimit të një opozite që ka. Në faktikisht edhe në Shqipëri ne kemi opozita të ndryshme nëse flasim politikisht dhe në momentin kur opozita nuk është e qëndrueshme, nuk mund ta fitojë dot atë pushtetin. Sigurisht që revolucioni është një gjë shumë e bukur në mënyrë që të ketë përmirësim të jetesës qytetarëve sepse ata pretendojnë që të kenë një jetesë më të mirë qoftë kjo politike, sociale, zhvillimore, por nga krahu tjetër nuk mendoj se do të ketë një përmirësim të kësaj situate duke ardhur shahu sepse çdo regjim që të vinë në Iran përsëri do të ketë probleme dhe do të ketë destabilizim në gjithë lindjen e mesme sepse ka shumë faktorë të jashtëm që ndikojnë në ta. Aldo, kthehem pas pak tek ty. Altin Goxha është bashkangjitur program, mirë se vjen avokat. Kisha kohë pa parë dikët të Duhan live, që nga filmat e Hollywoodit të kaluar. Faleminderit shumë që je këtu. Mundësisht pa Duhan. Mirë, derisa ta përfundon Duhan, zotri Goxhaj, unë do kthehem edhe një herë tek Aldo dhe pastaj zotri Goxhaj besoj do t'i ketë komentet e tij. Aldo, një çështje, Aldo më dëgjon?
Po, ju dëgjoj. Dua të di nga kontaktet tuaja të cilat i keni në Iran, si që dhe potencuat, na të regoni se cili është disponimi qytetar atje. E përkrahin një ndrem të regjimit, apo pjesa dërmuese e qytetarëve të Iranit janë me regjimin Ajatollave? Atëherë, më duhet të them që Irani ka një popullsi shumë të madhe dhe popullsia të Iranit është 87 milion banor. Flas për statistikat së fundmi. Kështu që unë nuk mund të them që aty ka patur një pjesëmarrje totale, ka patur persona të cilët kanë qenë me grupe masive, por që mënyra se si po trajtohet në sensin që unë në këndvështrimin dhe optikën time, mendoj që është ka shumë marketuese, pra po marketohet më shumë se ç'është. Unë kam, pas intervistës tuaj për ironi të fatit, unë kam shkuar në Iran sepse bëra dokumentarin tim rreth emigracionit atje, dhe shkova në Teheran dhe në Mashhad, në dy qytetet që për fat keq sot janë përfshirë më shumë turista, dhe mendoj se e gjithë situata më shumë po egzagerohet dhe po zmadhohet nëse flasim për shifra, në krahasim me raportin e popullsisë. Goxhaj, kthehem tek ty, përshëndetje, mirë se vjen, uroj të më dëgjoj. Zotri Goxhajn, do të kaloj tek Aldo. Aldo, na dëgjon? Pra, ka gënjeshtra nga të dyja anët sipas zotri Goxhajt. Mendoni se po gënjemi, mendoni se mund të jeni edhe ju, madje pjesë e një propagande iraniane në këtë rast? Unë nuk kam interesi të jem pjesë e propagandë iraniane. Jo pjesë, viktim, kërkoj ndjes për shprehjen time, viktime një propagande. Në fakt po duhet të them, në me situatën, unë mund të them që Irani normalisht çdo tjetër është përfshirë nga protesta dhe protesta të johet për shkak një përmirësimi që kërkojnë për të zhvilluar në jetën e tyre. Dhe e vërteta nuk është vërteta është një dhe është reale. Protesta ka, sigurisht që ka dhe viktima, kur politika ndikon në mënyrë të drejtë e jetës të dikujt, normalisht është fatë. Aldo, se natyrisht edhe realiteti, edhe percepcioni që krijohet edhe nga ato që lexojmë dhe sidomos nga mediume kredibile. Megjithatë mbrëm ka pasur lajme se flota e aviacionit amerikan është nisur në drejtim Tiranit dhe kjo thua është propagandë. Atëherë, unë po flas në lidhje me qasjen që kanë shfaqur qytetarët iranianë gjatë protestave dhe po flisim në raportin e popullsisë dhe pjesëmarrjes. Edhe atë si pjesë të brendshme të Iranit, a po ndodh ballavaqimin mes Amerikës dhe Iranit është pyetja? Atëherë, nuk ka është ende momenti për të folur për një situatë midis Shteteve të Bashkuara dhe Iranit. Ende ndodhemi në një problem të brendshëm të Iranit dhe faktorët e jashtëm janë duke përfituar nga kjo dobësi që po ndodh brenda Iranit. E qartë. Dhe zotri Goxhaj, besoj që tani ju kemi në lidhje direkte, por Aldo, një çështje këtu qëndron dhe ka të drejtë kur thotë se disa prej ekzekutimeve janë ndalur. I tillë ishte edhe ekzekutimi Erfan Soltani i parashikuar të ndodhte ditën e djeshme, nëse nuk gaboj. Varja e tij është shtyrë për një kohë të pacaktuar. Por një çështje interesante të cilën e tha zotri Goxhaj është se gjenerata Gen Z, pra personat e lindur pas vitit 2000, ata nuk e dojnë regjimin e Ajatollave. Ju keni qenë në Iran dhe ju mund na thoni pak më shumë në lidhje me këtë gjenerat dhe me bindjet e tyre për të ardhmen e vendit tyra. Në fakt, kur kam qenë, se kam parë atë që po prisja, sepse në Shqipëri është e detyrueshme shamia. Dhe kur kam shkuar, kam parë shumë zonja të cilat nuk e kanë mbajtur shamin në mënyrë aq fanatike, si shumë vite më parë që mbajnë me fanatizëm. Por shamia në vetvete, pas kaq shumë vitesh, le të themi pas 4 dekadash, është kthyer në një çështje kulture të shtetit të Iranit dhe nuk mendoj që quhet më çështje imponuese. Dhe për më tepër nuk ka qenë imponuar, sidomos në periudhat e viteve të fundit. Sa kaq duhet të theksoj dhe rëndësinë e një çështje trashëgimie që kalon jo vetëm në pikpamje fetare, por dhe në çështje kulture. Dhe për sa kohë gjenerata jon, le të themi, apo personat të cilët janë më të rinj dhe ndoshta nuk e përvetsojnë dot në mënyrë të drejtë për drejtë këtë kulturë, nuk mundet që të pretendojnë të bëjnë revolucion duke e djegur shamin, sepse është një simbol tashmë historik për Iranin, por nga krahu tjetër nuk mendoj se vjen revolucioni duke bërë trende Instagrami dhe duke djegur shamin apo duke djegur foton e liderit të Iranit. Pra, regjimi nuk ndryshohet duke bërë trende Instagrami për mendimin tim. Dhe ndikimin, me qenë se doja të mbështesja dhe fjalën që tha dhe zoti avokat,
për çështjen e Amerikës e për sa kohë dhe po jepe një lloj presioni nga Shtetet e Bashkuara kundrejt Iranit dhe qëndrimi që ka në lidhje me raportin që ka krijuar duke u afruar dhe duke krijuar një lloj presioni se si duhet të ndaloj Irani ndaj sulmeve të mundshme të protestuesve, mendoj që Amerika nuk ka nevojë që të përgatitet për raporte ushtarake për të parandaluar këtë situatë, sepse tek e fundit Amerika ka aq fuqi sa të ndikojë duke krijuar reforma dhe këto Jo, megjithatë do të shohim se si do të zhvillohet situata, se ta zëmë në Venezuelë po hoqi Maduron, por në realitet pushteti mbetet i njëjti, sikur humbi pak momenti për ta adresuar diku tjetër, për t'ia pasuar të zëmë ish opozitës atje, por si do të qoftë, dua edhe një herë te goxha të kthehem sepse përmendi telefonata të fsheta. Çfarë telefonalim dhe Ar Bërgashin për çështje teknike na duhet lirojmë? Kënaqësi të kishim. Faleminderit. Aldo. Atëre vetëm